mirë, do t'jemi tani me ministrin e mjedisit, zotin Blendi Klosi. Mirë mbroma, zotin Klosi, faleminderit që jemi së bashku. Mirë mbroma, faleminderit ju. Zotin minister, do t'ani sim bisedën së bashku me një informacion nga ana juaj se çfarë po ndodh tani më për sezonin turistik. A keni ndërmarë një platformë specifike për hapjen e sezonit turistik në Shqipëri? Në fakt, shumë mirë që e bëjmë të bisedë dhe është tamam kohë për të diskutuar dhe ne sa përmbaruam një mbledhje në ministri që ka të bëjmë me ato të ashtu quajtur në hapjet qytetare të sezonit turistik, pasi fakt do ta heqim edhe nga logjika hapjen e sezonit turistik, nuk ka pse Shqipëria të ketë një sezon turistik normalisht. Ne duhet të kemi turizëm 12 muaj të vitit, kemi këtë mundësi dhe kapacitet që të kemi 12 muaj të vitit turizëm. Por përsa e përket këti viti, besoj pyetja juaj më e drejtë për drejtë është kur mund të filloj funksionimi plazhe. Ne duam që së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, tashmë kemi shpëndarë për mendim, një set të tërë regullash përsa e përket higjienës, regullave strikte për menaxhimin e stacioneve të plazhit, strukturave që mbështesin turizmin, duke filluar që nga hotelet, baret, restorantet, e më pastaj me kompanitë e transportit, me sajtet turistike, pra me çdo detaj që përbën botën e turizmit, për të pasur mundësinë që ne të kemi të gjitha mekanizmat në këmbë, që në fund të muajit maj ne të kemi mundësi të presim çarterat e parë, nëse pastaj Ministria e Shëndetësisë, edhe më shumë se kaq Ministritë e Shëndetësisë dhe Ministrisë e Jashtme apo dhe Ministrisë e Transportit do të vendosin që të fluturojnë në Shqipëri çartera nga zonat pak të prekura, siç janë për ne zona e turizmit polak, çek, edhe vendet skandinave, vendet bieloruse, por po ashtu edhe pak më afër. Po ashtu kur do të fillojë që të kemi mundësinë të presim turistët e vëllezërit tanë nga Kosova, por këto kanë të bëjnë me heqjen e gjendjes së pandemisë. Pra, për sa kohë që ne jemi në situatën e pandemisë, për sa kohë që jemi në situatën e prioritetit luftës së sonë dhe çdo luftë tjetër për jetën e njerëzve dhe për shpëtimin e sa më shumë shqiptarëve pa u infektuar dhe pa përhapjen e koronës, por aq kohë situash gjithë të biseda dalin në plan të dytë apo në plan të tretë. Megjithatë, ajo që duam të ndërtojmë është që me hapjen e bareve dhe restoranteve, me hapësira të hapura, pra që nuk janë të mbyllur, nuk kanë ambientet të brendshme, vendosen e rregullave strikt, me lirimin e lëvizjes të paktën qytetarëve shqiptar brenda për brenda Shqipërisë, edhe më pastaj për të parë raportin me kufijnë, kur do të përpiqemi të vendosim hapjen e kufijve. Unë shpresoj shumë që fundi i këtij muaji do të shënojë edhe çarterin e parë me turistë huaj, e cila shërbej për mua në mënyrë të brendshme, po jo zyrtarisht, se tash zyrtarisht nuk ka pse të ketë një ditë si hapja e sezonit, si hapja e sezonit turistik, edhe rikthimi i turizmit në le të themi në atë vendin që i takon në ekonominë shqiptare. Pasi çdo do të kemi mundësinë që të ecim shpejt me masat e marra dhe me respektimin e masave të marra për në luftimin e pandemisë, dhe kemi pothuajse të pamundur të flasim për një sezon turistik. Që në gjitha variantet do të jetë një sezon turistik i goditur. Zoti Klosi, ju thoni rregulla strikte dhe pa diskutim në këtë situatë pandemie, rregulla duhet të jenë dhe masa të jetë strikte për gjithë, por a do të ketë një task force të ngritur nga ana juaj për të kontrolluar ndoshta pikërisht këto rregulla dhe masa nëse zbatohen siç duhet nga subjektet që ofrojnë edhe shërbimin e turizmit? Tashmë është ngritur një task force për bashkët me pothuajse të gjitha inspektoriatet që janë në terren dhe kanë mundësi të dalin në terren. Pra, inspektorë të gjithë kategorive janë bërë së bashku në një task force qendrore për të kontrolluar zbatimin e masave të higjienës dhe masave respektive, pasi bëhet fjalë vetëm për hotelet dhe për turizmin, por bëhet fjalë për gjitha industritë që duhet të funksionojnë me kriterë. Dhe për mos ta lënë këtë situatë në situatë të pa kontrolluar ashtu siç duhet, pasi për turizmin ka vetëm inspektorat të vogël, por për ta shtrirë në sa më shumë fuqi punëtore dhe njerëz që merren me këtë situatë, por dhe për mos ta lodhur biznesin edhe situatën e rënduar
me 100 kontrole, është menduar dhe është ngritur tashmë, kryeministri ka ngritur një task force të drejtuar nga Këshilli i Ministrave, ku janë pjesë të cilës janë të gjitha inspektoriatet, dhe ato në një program të detajuar punë pa bezdisur natyrisht bizneset, duke mirë kuptuar situatën e vështirë, por dhe duke bërë thirrje bizneset dhe qytetarëve që zbatimi i rregullave është për të mirën e përgjithshme. Pra nuk është bëhet fjalë vetëm për zbatimin e disa rregullave në industri normale të turizmit, por bëhet fjalë për zbatimin e rregullave të higjienës edhe të protokollave të koronës, pasi këto janë shumë të rëndësishme që në këtë situatë që jemi, ne të ndiejmë që kemi garanci për qytetarët. Kur flasim për rregulla që ju thatë edhe për rregulla për restorantet, baret, hotelet, për vendet e grumbullimit njerëzve, për transportin publik, bëhet fjalë për një garanci që është shumë e rëndësishme ta kuptojnë edhe vetë operatorët turistikë, edhe vetë operatorët në biznese të ndryshme në fushën e turizmit. Pra, nuk bëhet fjalë vetëm për situash për shëndetin edhe për higjienën, kjo nuk diskutohet, por baret, restorantet duhet të japin një garanci pushuesit apo klientit që po në atë ambient është një ambient që ka ndjekur protokollin e vendosur për koronën, ka ndjekur një protokoll që garanton një situatë të kontrolluar ati ambienti për sa i përket rregullave të luftës kundër koronës, dhe ai qytetar që hyn në atë hotel apo ai klient që shkon në një bar apo në një restoran ndihet i ndihmuar nga shteti për zbatimin e këtyre rregullave. Pra, nuk është një lëvizje e cila shkon vetëm në një drejtim. Ajo që është më rëndësishme është në garantimin e biznesit dhe garantimin e jetës së qytetarëve. E qartë, zoti ministër, por ka edhe një pikë pyetje të madhe përsa e përket kësaj. Ju në kryetherës, fjalës tuaj, thatë se po presim tashmë që në fund të majt të vim qarterat e parë të turistëve, pra në zonat cilat nuk janë prekur shumë nga infektimi i COVID-19. Megjithatë, duhet dim një lloj specifike përsa e përket edhe këtyre turistëve. Me çfarë masash do vinë ata? A do jenë të karantinuar? Do të bëjnë ata një proces karantinimi përpara se të vinë të hynë në Shqipëri? Dhe e kundërta, sepse do të ketë edhe pushues cilët do duan të ikin jashtë. Pra si do të zbatohen këto rregulla? Ne çfarë masash strikte themi? Ne kemi të qartë që të gjitha këto masa që ne mendojmë vinë në rastin që do të kemi lehtësim të situatës së pandemisë. Pra në qoftë se do të jemi akoma në situatën e karantinimit dhe do të kemi këto vendimarrje që kemi sot, që kushdo që hyn në Shqipëri, edhe tashmë nga sot ka ndryshuar dhe shumë mirë që e bëjmë dhe këtë thirrje, që kush janë banor i zonave të kuqe, pra aty ku ka vatra të infeksionit mund të karantinohet në shtëpitë e tyre, kurse banorët që janë të zonave të shpallura të gjelbër apo me pak zona me pandemi, është lejohet që do ndëtyrohen të bëjnë hotel për t'i ruajtur këto zona që mos infektohen. Pra, është një strategji e menduar që deri mbas datës 11 do të ketë një vendimarrje të ri të grupit ekspertëve të Ministrisë Shëndetësisë për të lejuar karantinimin të gjithëve në shtëpi e më pastaj për të lejuar mbas datës 18 apo më duke e parë si të jetë dy javësh i vendimarrjes së grupit ekspertëve, kemi mundësinë që të mendojmë që edhe karantinimi do jetë i panevojshëm. Në qoftë se do të kemi karantinim të nevojshëm, atëherë është pothuajse pamundur të presim turistët tuaj, pasi ne nuk diçojmë që të karantinohen 2 javë dhe më pastaj të bëjmë pushime. Pra kjo është alogjike. Dhe përsa kjo është alogjike, nuk bëhet fjalë për të pritur turistët tuaj, por ajo që ne duam të përshpejtojmë dhe por edhe sot patëm një diskutim gjatë gjatë me ekspertët, është të kemi mundësinë që të fillojmë dy elemente shumë të rëndësishëm për turizëm. E para turizmin e brendshëm, duke vënë në funksionim transportin e brendshëm publik, duke vënë në përdorim baret, restorantet, agroturizmin, agrobiznesin, sektorin e hotelerisë, sektorin e trashëgimisë kulturore, udhëtimet natyrë, shfrytëzimin dhe një thirrje përsëri për më shumë shqiptarë që vizitojnë bukurinë e jashtëzakonshme të turizmit shqiptar, bukurinë e jashtëzakonshme të Bregdetit, por edhe të Alpeve shqiptare, bukurinë e jashtëzakonshme të Gjirokastrës, të Korçës, Beratit, Lezhës, Shkodrës, Krujës, pra ka zona aq e bukur Shqipëria, sa kjo pjesë e fazës së turizmit mund të shfrytëzohet shumë mirë brenda për brenda, natyrisht të jetë hapja e parë e turizmit me kufirin me Kosovën, edhe më pastaj me Maqedoninë dhe me Malin e Zi, që janë zona me të njëjtën mënyrë sjellje karshi koronës si le të themi kjo zonë e Ballkanit perëndimor, ku me plus minusat e veta situata
nuk është e alarmante si në Itali apo në Spanjë, por është prapë një situatë e menaxhuar dhe të kemi mundësi që të fillojmë lëvizjet brenda rajonit, pra hapja e këtyre kufive, pra kufive rajonal, besoj do të shpresoja shumë brenda mesit të majit edhe këto, kishim mundësi që ne të fillonim të mendonim për një turizëm të brendshëm e pastaj turizëm rajonal për të vlerësuar vendin tash fundit muajit maj për turizmin e huaj. Ndalemi pak më konkretisht dhe për ta shtjelluar pak më mirë të gjithë skemën pra edhe që ju keni ndërmarë për çështjen e turizmit, por specifikisht edhe për sezonin veror. Zoti Klosi, kur themi restorantet, hotelet, baret në masat e rrepta pra me protokoll si pas edhe Ministrisë së Shëndetësisë, nëse marim parasysh skenarin më të mirë të një dyndje masive të qytetarve që shkojnë drejt pra plan të themi për të kaluar pushimet verore, sa do të lejohet të rinë për dhomat e hotelit? Pra sa qytetar maksimumi duhet të ketë një dhomë hoteli? Tani, sot hotelet janë të hapura, quhet biznes i hapur, ndryshe nuk bëjmë biznes, bëjmë me pikatore, në mos themi farë, por ama si struktura janë funksionale. Dhe ajo që besoj është e qartë është që brenda dhomës, pra familjarët janë me njëri tjetrin, besoj se ka kufizim brenda dhomës. Kufizimet pastaj vijnë në shërbime, duke kërkuar në radhë parë mos kemi shërbime all inclusive, pra ato që janë me shërbime të përbashkëta ku ushqimi merret në të gjithë bashku, ambientet e përbashkëta të ketë mundësi sa më shumë të shërbehet në ambientet të hapura. Pra, i gjithë thelbi vazhdon të ngelet, edhe pse quhet masa të rrepta higjienike. Pra, në qoftë se kemi higjien, do të kemi distancim social, pastaj të tjerat janë relativisht më të lehta në qoftë se do të ruajmë këto dy parime. Mbi këto dy parime janë mbledhur këto protokolle dhe të shpresoj shumë që duke ardhur koha dhe këto protokolle do t'ja lënë vendin pak nga pak protokolle më të lehta, por besoj që viti 2020, duke qenë një vit që e gjithë bota do të jetë në frikën e rikthimit të pandemisë dhe të infektimit të më shumë qytetarë, do të jetë një vit me shumë kontroll, me shumë kujdes, edhe nuk do të doja shumë dot ajo që thatë se të kemi dyndje nëpër bare, restorante, por do të jetë një vit i vështirë, nuk besoj se të kemi po të njëjtin numër siç e kemi pasur në vitet e tjera në momentet e pikut. Me jetë prapë flasim për jemi në fillim muajit maj. Klasin për fundin e muajit maj dhe 30 ditë në këtë situatë janë shumë për të marrë vendime, 30 ditë janë shumë për të bërë gjykime, dhe mos harrojmë që situata ka 40 ditë që ka filluar mes i muajit mars, pra le të themi për 40 ditë ka ndodhur kaq shumë gjëra, që 40 ditë tjera që na presin deri në fillim muajit qershor, besoj do të jetë mjaftueshme për të marrë vendime shumë të rëndësishme. Sa do të jetë distanca nga njëra çadër në tjetrën në këtë situatë? Distanca edhe sot nuk është ajo që ne e quajmë problem, është 2 metra e gjysmë nga çadra në çadër, që pak a shumë është situata e tanishme, por pak më shumë lërësi. Thash problem nuk do të jetë problemi çadrave, pasi çadrat edhe sot e kanë një distancë. Problemi do të jetë deti, pra muslarja e shumë njerëzve së bashku, ruajtja e distancimit social që thash, pra si deti si toka, me të njëjtat rregulla dhe ambientet e përbashkëta të barëve dhe të restoranëve duhet të jenë me distancim, me hapësira dhe sa më shumë shërbim në natyrë. Zoti Klosi, për gjithë ata subjekte që paguajnë taksa në bashkitë përkatëse, përsa i përket kur marim, po themi, një zonë plajji me qera sezonale, a do të ndryshojnë këto taksa gjatë këti viti, apo do tjeti njëjtë? Do të ketë përgjysmim si është menduar nga në ruaj? Njërë, përgjysi dhe pushtetit qëndrorë në pushtetit lokal. Ne flasim për çfarë bën pushtetit qëndrorë. Pushtetit lokal ka vendimarën e tyre përsa i përket vendimin e këshillëve bashkiake dhe vendimarrjes vetë të filozofisë së biznesit brenda bashkisë, edhe prandaj nuk më takon që të flas për taksat dhe tarifat e pushtetit qendror, pushtetit lokal. Përse përket pushtetit qendror, është bërë një lehtësie jashtëzakonshme për turizmin, si e vetëm një nga të paktat industri që e mori këtë mbështetje, fal vizionit të qeverisë së Tiranës për ta shndruar dhe për ta mbajtur Shqipërinë investicion turistik, duke ju dhënë mundësinë që të kemi një shtyrje
të gjithë problematikave tentative taksave të vitit 2020 në vitin 2021, duke e menduar se një vit shumë vështirë për këtë biznes, edhe mbasi morën dhe pagën e luftës, plotësuan këtë kërkesë, po ashtu edhe likuiditetin për këtë komunitet biznesi kaq të rëndësishëm për ekonominë shqiptare dhe për jetën e përgjithshme në vend. Dhe prandaj themi që le të themi të tre kërkesat e ngritura nga komiteti i nga ky komunitet, nga ky grup biznesi, besoj kemi realizuar në mënyrë të mirë, në ndrysh asnjëherë të kënaqshme për ta pas për ta kërkesa vazhdon të jetë gjithmonë më e madhe, por besoj duke i marrë në konsiderat në mënyrë të detajuar çdo shqetësim të tyre. Zoti Klosi, e problematike dhe shqetësuese mbeten edhe pishinat, pishinat publike, por edhe ato të rezorteve të ndryshme. Si duhet të funksionojnë, me çfarë plani duhet të ecim në rastin e pishinave, duke patur parasysh se çdo pishinë duhet të marrë masat e veta për çështjen e klorit, dezinfektimit të ambientit e gjitha, nëse do të ketë dyndje, si do monitorohen? Le të themi që janë disa gjëra që do duhet t'i harrojmë për këtë vit, nuk do duhet të jemi në të njëjtat situata. Edhe problemi me pishinave, besoj që nuk do të kemi mundësi brenda këtij viti të organizojmë festa masive në pishina, parti, me shumë njerëz, me shumë ndëndje, me shumë afërsi me njerëz, por të kemi një situatë më të kontrolluar dhe besoj që duke parë dhe duke u afruar, shqyra akoma nuk jemi në të pikun e sezonit dhe në momentin kur pishinat janë të stërmbushura me njerëz, deri atëherë do të kemi vendimare tjetër vërsi edhe të gjithë situatës me pandeminë. Po thash, siç thash për detin, po them edhe pishinat. Siç toka është me rregulla, pra si lëvizja e njerëzve në tokë edhe hapësirat në tokë edhe distancat në tokë janë të njëjta, edhe për detin, edhe për ujin, edhe për pishinat. Përsëri do të ketë rregulla që do të jenë në varësi të situatës. Shpresojmë që derisa ngrohet koha për të shkuar njerëzit në pishinë, kemi një situatë më të qartë, edhe mjekët, edhe ekspertët e mjedisit, le të themi nga pikpamja e higjienës edhe të shëndetësisë, ne japim më shumë të dhëna dhe më shumë qartësi. Zoti Klosi, në gjithë analizën edhe spjegimin tuaj, pa diskutim që është i rëndësishëm për gjithë audiencën që në ndjekë dhe ka interes për çështjen e sezonit turistik, a duhet domosdoshmërisht që të kemi një lloj sensibiliteti edhe vetë ne si individ për zbatuar këto rregulla, sepse ju vërtet e përmendët edhe çështjen e dyndjes në pishina apo edhe në det, por ndonjëherë është e pamundur që një subjekt i caktuar të shkojë dhe t'i detyrojmë pra qytetarët mos u lani të gjithë një herësh në det për shembull. Një nga gjërat më të le të themi me ndjesi pozitive që na lan këto dy muaj të karantinimit edhe muajt e koronës, ishte ndjesia që po, qytetarët t'ja dalin që zbatojnë në rregullat, edhe qytetarët dhe shqiptarë janë të përgjegjshëm. Dhe fakti është që, ja, u treguan kaq shumë përgjegjshëm në menaxhimin e kësaj situate dhe fal një sakrificë të madhe të vetë qytetarëve, familjeve shqiptare. Karantinimi nuk shkoi le të themi me një stres të madh, por vajti në një situatë të qetë dhe rezultatet ishin të shkëlqyera. Le të shpresojmë që kjo ndërgjegje e fituar gjatë këtyre dy muajve do të shërbejë edhe gjatë sezonit turistik, që siç ju me drejtë dhe me shumë drejtë e thatë, rregullat janë në rregulla, zbatimi padyshim do duhet kërkohet efort, përgjegjësia e strukturave bizneseve është e madhe, por e gjitha ngelet tek individi. Individët do duhet të kuptojnë që kjo luftë është një luftë e përbashkët dhe kjo përpjekje është një përpjekje për gjë më të shenjtë që ka njeriu, që është jeta e njeriu. Pastaj për gjithë tjera, hajde flasim, hajde diskutojmë, por nëse do të ketë ndërgjegjësi, nëse do të ketë pranim nga qytetarë që po, kjo është situata e rëndë, e gjithë situata do të çdoj. Zoti Klosi, problematike është edhe ju e përmendët, por prapë duhet ndoshta për ta sqaruar pak më shumë. Çështja e transportit tek operatorët turistik, të cilët marrin prenotime të ndryshme, kanë në dispozicion të themi automjetet, mikrobuza apo edhe furgona të ndryshëm. Këta turistë që transportohen nga agjensitë ndryshme, duhet pajisen, duhet të vënë domosdoshmërisht maska, doreza gjatë momenti që lëvizin gjithë së bashku? Le të themi akoma është pjesë e protokollit, padyshim, vendosja e maskave, vendosja ndarja distancimit social, pa ndarja ndërmjet le të themi
dy qytetarëve në një mjet publik, distancimi tyre, por për çdo gjë detajet le mos i themi tani sepse pastaj do bëjmë një lajm për një gjë që mbase nuk do të jetë e nevojshme. Në rast se do të ketë lëvizje të transportit publik, padyshim do dalë edhe një protokoll për këtë lëvizje dhe padyshim do të ketë edhe disa masa të cilat do shoqërojnë këtë lëvizje. Për momentin jemi në situatën që ky transport publik është i bllokuar përveç se transportit taksi, i cili është lejuar të ketë lëvizje ndër qytetase, por me numër të kufizuar të qytetarëve që janë brenda një kabine taksi. Dhe së fundi, zoti ministër, për të mbyllur dhe bisedën tonë së bashku, janë disa zona të gjelbërta, të cilat nuk janë të prekura nga koronavirusi, por ka zona si edhe kryeqyteti ynë që futet në zonën e kuqe. Si do të jetë lëvizja e të dyja kategorive të qytetarëve për drejt sezonit turistik, të themi? Pra do të jetë e njëjta apo do të ketë më shumë monitorim tek ata që përkasin zonave të kuqe, zonave të nxehta? Ndarja me zona apo kalimi nga zonat sigurta në zona më pak sigurta apo të them nga zonat pa prekur në zonat të prekura do të jetë padyshim me kohë. Pra ideja është që të gjithë do kalojnë në një zonë ku lëvizja do të jetë e njëjtë. Kur flasim për turizëm, kur flasim për pushime verore që shumë mirë që ne i diskutojmë që tani edhe bëjmë shumë PR për të vazhduar të thrasim shqiptarëve që të pushojnë në Shqipëri dhe të planifikojnë pushimin e tyre në vend mrekullueshëm si gjithë Shqipëria, ne mendojmë se do të ketë një lëvizje pa kufizime dhe do të ketë mundësinë që një qytetar i Tiranës shkojë si në veri, si në jug, pa kufizime. Ndërkohë se në rast se do të kemi të vazhdojë pandemia, padyshim vendimet do të jenë të tjera dhe vendimarrja do të jetë tjetër. Por në kushtet që jemi, shpresoj shumë që të kemi një zonë të edhe gjelbër Shqipëria. Pasi dhe këto dy muaj të parë dëshmojnë që ne kemi një shpëtuam nga ajo kolapsi i shëndetësisë që të shpresojmë që nuk do të kemi rikthim të pandemisë, pra patëm një situatë të menaxhuar jashtëzakonisht mirë nga strukturat drejtuese të Ministrisë së Shëndetësisë, pra këto e bën që situata tani të flasim për turizëm pasi në vendet e rajonit pothuajse nuk diskutohet fare që ky vit do të jetë një vit turistik edhe në vendet të të jashtëzakonshme si Italia apo vendet Spanja, ku numri i viktimave vazhdon të jetë i lartë dhe numri të infektuarëve çdo ditë, rasteve të reja të infektuarëve është çdo ditë i lartë, kështu që e kanë shumë vështirë që një turist i huaj të shkojë në Itali. Ndërkohë që po të flasim për Shqipërinë, kemi shumë faktorë që e bëjnë një turist huaj të vi, por natyrisht edhe atë që thash, shpëtimin ton turizmin rajonal i cili vazhdon të jetë shumë i rëndësishëm për ekonominë turistike shqiptare. Si do të jenë çmimet, zoti Klosi, sepse në fakt një nga meraqet që kanë më së shumti qytetarët në këtë situatë, e cila ka sjellë një krizë jo vetëm nga ana shëndetësore e infektimit ndaj COVID-19, por një krizë edhe ekonomike, papunësia e gjitha, madje pikpyetjet janë të shumta nëse do ketë rritje të çmimeve në shërbimet që ofrohen. Besoj shumë që ekonomia tregut do të vendosë parimet drejta edhe në këtë sektor, nuk besoj, nuk ka logik që të kemi rritje të çmimesh, për sa kohë që kemi një situatë jo të njëjtë turistike si në vitin e kaluar, kemi struktura që afrojnë të shërbim, kemi një reduktim të fluturimeve të huaja, pra që shtojnë numërin e turistëve, pra në kuadër se një ofertë më të madhe, edhe çmimet do të më turi. Do të ketë më pak njerëz, besoj. Unë ndodhi, por do të ketë më pak lëvizje dhe më pak lëvizje do të thotë çmime më turi. Nuk ka logjik që të ketë çmime më turi. Ska asnjë logjik. Megjithatë do të jetë ofertë kërkesë. Zoti Klosi, ju falenderoj shumë që ishit me Ora News dhe pa diskutim nëse ruat mbi gjithçka do të presim në vazhdimësi për sezonin turistik. Faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit.